birds of a feather, you and me. We'll change the weather. Yeah. I'm feeling heat in December. Gjasht aktivitetet e habitshme që kanë një efekt pozitiv në trupin e njeriut. A jeni kurioz? Janë shumë të çuditshme, jam e sigurt që do surprizoheni siç jam surprizuar dhe unë. Edhe, domethënë, e di si ishte Fatma kur po e lexonte artikullin, isha kështu, me vërtet, jo, s'ka mundësi. Edhe kjo, domethënë, këto ishin tre emojit e momentit. Sipas Brightside, që gjithmonë sillen artikuj që të habisin edhe të sillen ndërmend sa gjëra që ti bën pothuajse çdo ditë, po pa e ditur efektin që do të kenë. Të përtypurit çumçakës ka një efekt pozitiv, redukton stresin dhe përmirëson memorien. Tani nga ky moment le të shpërndajmë çumçakis për të gjithë këtu edhe që do këtu për të bërë, edhe pse thuaj që nuk është kështu kulmi i kortezisë. Të luash video lojra përmirëson aftësinë të mësuarit, si dhe aftësinë për të marrë vendime. Që jam e çuditshme këtë e di, se mua më stresojnë video lojra, më duket sikur ngeca të brenda. Përdorimi i fjalëve fyese redukton stresin dhe lehtëson dhimbjen. Jo, këtë nuk doja ta lexoja. Kjo nuk do të thotë që tani ju të nxirrni komplet jashtë formati fjalorin tuaj. Të qëndrit i çrregullt në jetën e përditshme në fakt shfaq kreativitetin tuaj. Domethënë, unë kam lexuar dikur që rrëmuja është tregues i realiteti, që dhe që nga ai moment e deri më sot unë vazhdoj të jem e rrëmujshme. Përdorimi këtë lexuam. Të gjithë persona që janë gjumash në fakt janë më të mbrojtur nga ataket e zemrës. Oh, po normal, se ai që fle dhe se vret mundje të çohet herët, pa diskutim që e ka 12. Kjo është shumë e sigurt. E fundit, tash e themet çlirojnë stresin dhe përmirësojnë marrëdhëniet shoqërore. Prandaj ky emision shkon mirë, se para emisionit ne kemi terapinë e tash e themeve, do flasim, bëjmë tash me për të gjithë kur na mbarohen dhe personazhet, pastaj fillojmë emisionin. Po Brightside ka harruar të shënoj të shtatën fare, që është një aktivitet që ka efekt pozitiv në trupin tuaj, kush e gjen pak? Oh, më lexuat mendjen, ja kush ka efekt pozitiv në trupin tuaj, kështu që gëzuar një. Do të shkojmë tek Green Light, që kombinohet edhe me shijen e mollës të Best One Energy Drink që vjen nga Lord, e cila me siguri e ka provuar.